Rikthehemi tani edhe zhvillojmë pjesën e intervistës me mysafirin e parë që kësaj radhe kam, Gani Dresha, i cili vjen nga koalicioni AKPSD dhe garon edhe për një mandat në kuvendin e Kosovës. Mirë se erdhe, zoti Dreshaj. Faleminderit, mirë se u gjeta. Po e kërkoni edhe një mandat për qenë, do të thotë, për herë të dytë deputat në kuvendin e Kosovës dhe a jeni gati për zgjedhjet e 6 tetorit që të garoni dhe të merrni sa më shumë vota që të bëheni pjesë e kuvendit. Faleminderit për zotit. Këtë problem se kam unë si shumë kolegë të mitë, po jam i gatshëm. Po, dhe... Jo të garoj, po të fitoj. Po, dhe po punoni në teren këto ditë? Jam non-stop teren, po unë jam gjithë kohën pra në fëtusve të minë komunën i Stogut, Klinca dhe të Pejsë. Po. Faleminderit edhe ta qytetarë, gjithë kanë të Kosovës, që më kanë votu, kanë më votu, po unë si më qka pej votusve. Po, asë dhe... pak së kom tërpë më dalë me alip votës që më konë gjithë pra në tynë. Po e zhvilloni tereni në këto komunat që i përmende, apo jeni në teren aktiv në pëthuaj se në të gjitha vendet e Kosovës? Dëshira e me është e madhe, më mërë sa më shumë vota në Podgurë, në duka gjenë komunën të amët i Stogut, për ata në votojnë qytetarët, për me pasë përfasin parlamentin Kosovës, po. Edhe me bo në ngritë zonën për investimin komunën e Stogut. Po. Pa, dhe pas, dhe do mësë doshme është që këtë përnojmë komunën e Stogut, bimë në përklinë edhe në përpejë, si do që do investimi për bashkët aty në tri komunëve, si do mësë edhe ka ona e Skenderajt. Na kemi trekt për bashkë punë, për bashkë qytetarët, për bashkë minësit, për bashkët, më thonë, jam deputet i Podgurit, përfaqësoj Podgurin edhe pejën, i Stogut në Dugazin një pjesë edhe Skenderajt. Po, dhe mbrëm ka qenë tubimi në Istok, pikërisht vendin prej nga vini dhe ju, dhe si ka shkuar gjithçka, si u pritet atje, si u prit në fakt edhe kandidati për kryeministër që është zoti Ramush Haradinaj. Unë e kom fatën që s'kom në asë një armisi, asë me parti tjera, qytetar shumë qytetar të Istokut, ose shumica qytetar të Istokut, na e ndëgjun programin e zoti Haradinaj, koalicionit PSD Alliance, mendoj që janë të knoqën, me këto 18 muaj punë që i ka bërë Ramushi për Istogun, jam edhe unë i kënaqshëm, gjithmonë ka mundësi më shumë. I kërkuam edhe kryeministit që qeverisën tjetër me këthy edhe më shumë kokën ka Istogu. Istogu tani ka hinë vetëm në hartë se në këshim paharru qeverisët tjera, qeveri tjera që në Istogu s'kemi pas investime, dore në zemër. Nuk është që ka përnu asë qeverisja komunale, por kur s'ke me qka dhe s'ke investime, s'ka posës, zotë i rëgova me qka me bo më shumë. Dhe si ishte pritja, si ishte disponimi qytetarve të Istogut për dalë në votime me 6 tetor? Mu më dukë që qytetarët edhe ka dulën për i tubimit, dulën krenarë. Dhe ishte shumë dashamirëse edhe mikë pritja, si gjithë morë në Istogë, për kryeministin Haradinaj, kryeministin e presidentit rëgova, kryeministin e arshëm. Të popullit Kosovës. Po, dhe zoti Dresha ju tha që do të fokusoheni në komunat që i përmendët, po. Me gjithatë, a është edhe sigurisht ju prisni mësë shumë të vota nga këto vende, rajonit të cilit i përkisni, mirë po edhe cilat vende ka synoni, cilat vende tjera po. Mund t'jenë që nga cilt mund të prisni vota, numër të matë votave. Mu jeta më ka dhënë atë mirë që e kam meq ma shumë kom komunë atje rase në komunën e Pejsit i Stogut. Po këto 20 vitet e fundit jam ndështë adhe mosha, ndështë adhe adheo, i ri që këthy në therën e vetë dhe jam shumë ma afer atje, po dëshira e me ishte gjithë gjithë do këndë Kosovë, gjithë do këndë këfollë e Shqipë më konë mirë, po me ndaj si mas një edukate politike, ekonomike që më morë në Gjermani, deputet e një Bundeslandi, kur janë në Berlin, lypin investime për qatë Bundesland, qofti PSD-s, qofti CDU-s, apo i kësë demokratëve, edhe unë mendoj me pashkëpunu me dhe gjithë deputet e komunës i Stogut. Kemi në kandidatë mirë, qofti Kalit e Kea, qofti në tre kandidatë e Aleonës, jemi fitu sigurët, pasi që kemi pravoj edhe janë një matin politikë, kemi zonin Kada, sotin Berisha, pas të kemi tre kandidat shumë të mirë, djelë të familjeve mira, të LDK-s, urej edhe bashkëpunoj me ta që me dalë edhe kandidati vetë vendosis është shumë një djali familjes mi edhe një djali mi. Dhe të punoj me gjithë së bashkë. Nga cili vend prit një numër të malë të votave për pos vendit për nga vini? Unë e presë nga Istogu që me dalë, vetëm nga Istogu o Klina, dhe pëtet. Gjdo gjonë, gjdo vote qytetarve është në dira për mu, se dini njerë që kom taku që kom botë mirën,
edhe presë vota për gjithë Kosovë. Po. Presë vota, si koalicion presim, mendoj që gjithë kemi të ngun klinë në niston që është i mirë së ardhëm, koalicion e mirë pritun, koalicion i PSD, AK, mendoj që diçka që asë kemi pas dy partë, të bashkimi ty në dy forcave, e banë koalicionin më të fortin. Po. Dhe shini rritje të AK-s? Po, po shorritje. Unë shorritje, unë nuk presë që kjo koalicion më dalë në 20 deputate. Në 20 deputate? Qëllimi jam është 24. 44, më thonë më mirë qëpë. Dhe si mund të arrijet kjo? E përmendët ju që jeni në koalicion me PSD-n dhe mendoni me PSD-n mund të arrijet? Unë mendoj që Zoti Ahmeti e ka fitu edhe pa bashkimin me vetëvendosje, ka shku në balotash në Prishtinë. Unë e di që një kryqitet sa o Prishtinë e i keq menagjim që ka qenë vite më radhë, që nuk kemi, nuk ka njëri që e fantazon me bo shumë shpejt qytetë. Për këtë asyja dhe nuk, në Prishtinë veç kërë kom punë, se është njësëshmë për qytetatë me e tu. Po edhe një qytet ku ka levizi aqtë dhaja, një qakullim aqtë madhë, me bon një dërgjëshime të shpejt asë mundësh. Po shëtë që qytetat në komunën e Prishtinës vite më radhë, edhe ne kërë i kemë posë edhe si këtë dështarë për të kemë këqyrë, kanë bon një punë të mirë. Unë mendoj që nuk duhet minë në qmu, kryt kokën e vetë vendosës, cilët kanë dalë gjithë dhe pëtë e të matë mjetë Kosovës, kanë qenë në PSD. Nënë kanë qenë, nëse ka lirë dhe i të shetëpar, nënë deputet matë mirë që merituel me konë deputet edhe me din me bo ligje, kanë qenë nënë për i ty në të pasedese. Dhe kur me ndoni numër kaqë të matë të deputetve se mund të fitoj koalicioni juj, me ndoni që do tjetë përgjysë më aqë sa do tjetë AK-ja edhe PSD-ja, apo si me ndoni që to? Nëse një partneritet, unë me këto kom shumë përvoja, hinë me pa prapa vi, pa i natë, pa prapa skena, pa në skomësa, atëherë nuk është atë problem cila parti merë më shumë vota, cila merë më shumë deputet. Nëse ka diqka më ndo, atëherë e në gjithë partnerit gashim, po në partneritet nuk ka vagë, një unë i bërë më shumë, një unë i më pak. Veç me ponë qëllimi mirë për bashkët, atëherë më rrinë edhe rezultate. Po, dhe nga kjo që thani, do thot ju mendoni se AK PSD do dale para? Me 6 orë. Jam i sigur që ka më dole para. Nuk sho alternativë, tjetër nuk sho. Edhe nga programet që pishvalosin, qofë nga PDK-a, qofë nga LDK-a, unë e shmoj zonin Osmoni, e kom mikë zotin Veseli, e kom mikë edhe zotin Kurti, po ma kompakt, ma të organizum, një shpi me zot shpi e kemi na. Me Ramushin edhe me Shpendin që të në të bashkëpunu pa konkurencë, pa brilla në mesvetit, ne adim që edhe zoni Osmoni nuk e ka letë e këndorë, ne adim që edhe zoti Veseli nuk ka mujtë areo me morë për dhe këndorë, ka konkurencët që si ka dhe në gjitha partit të mërëshme, dhe është zoti edhe e morë shindorë edhe u boftë, ajë që majmi e këministrë, ajë që fitën zjetët. Po, Zoti Drejshaj, pse duhet qytetarët ju votojnë dhe do të ju të afitani edhe një mandat në kuvendin e Kosovës? Më mendoj që me këmë pas fatin e mirë dhe fatin e keqë. Më mendoj që këjtë ta njës që përkërkojnë sot votën e qytetarëve, kanë arë Strasburg edhe kanë lutë Ramushin më bokri ministrë. Qoftë prezidenti Thaçit, qoftë kërë parlamentari Veseli, qoftë nën parlamentari, qoftë Vjosa Osmoni, qoftë PSD-a, qoftë të rritri Zoti Lima. Mendoj që qoftë zoti Pacoli, këta kanë ardhë edhe me qëto në Euroatlantik, jem konë dëshmitare gjallë, që kam betë Kosova, sarë ka qenë Kosova zërë, ju ka dashtë Ramushi, sarë s'ka posë kërëministë e Kosova, apo PDK-a, LDK-a, ju ka dashtë me udhejtë qëtetin Ramushi. E shëtë që ka energji, ka dëshirë, dënë edhe mundët, e kemi posë shumë zërë, ma letë e ka posë Ramushi në Glogjan me 12 ështarë, se në parlament me 12 deputet. Ato si auroj kur mora mushit, me panë kushtet, asë ngoshtat që ta kushtoj zdo deputet, për me vëtu. Loja ka njësë që nga fillimi me Mehile, e unë mendoj që për Mehilet edhe domen e këti koalicioni, ka qenë egoizmi Zotit Lima, Zotit Pacoli, mi morë me 6 deputet, 8 ministri. Dhe e keni vrejtur këto që nga fillimi? Unë e po, për Ramushi s'ka dasht mu besu Zotit Aradinej,
Edhe ne i thëm, çdo qeverisje mos të lejnë vetën me kurzu, një njeri që ka një deputet ose të katër deputet, me morë katër ministri dhe me lujtë rol qeverisje në vendit. Dhe anë në fund, nga kjo se... Në fund, me shoha qeverin, në fund, mua në kuqë që si ka pas duhet e lira, është e tërpshme, kur ke pas, ke morë pjesë, ke da kulaqin më të modin pjesën tonë, në fund kanë fillu edhe për qamjet, plohet dashtë edhe mi bosht 80 zamenës ministra për më funksionu në një qeveri. Po, dhe kur i përmend një akërën dhe nismën, a nuk kuptojnë kjo se ju nuk do të tjeni në një koalicion une, pas zjedohën me ta, sepse ju pavarësisht sa deputet do t'i merni, do t'ju duhet që të bëni koalicion me dikë. Nëse personalisht vetëna, që nuk jam të full tash në amën të asë koalicionit asë të dyne, unë ju kështë thonë edhe partive tjera që mos të akushtojnë vetën me 6 deputet, ma mirë është me bu me një partit modhe, edhe me ule, me bisedu koalicionin me mujë, me gjithë një si dhe i po jo me qitë cunga para një unë i tjetët se nuk ka ku kombi, as populli, as qytetarët e Kosovës, me konë gjithë mund të kursum nga koalicionet, nga partit e vogla si për listës sërpska. Rasti unë, qeverin e kalume ka qenë kështu. Ka në arë zoti Lima, ka arë zoti Pacolli, ka thonë që do të bojmë koalicionin kush i menagjonat, ata dhe të dinë, por nuk ka qenë asë një pikë ferë, mendimi jam, kur s'më ka thonë, asë këtore radine, mendimi jam që, po, nëse një lypë katër ministri e ka një deputet, është, nuk është bashkë e mirë. A përjashtuan vetëm si pas jush, dhe të si pas mendimit juj, a përjashtuan vetëm këto dy parti nga mundësia e koalicionit pas zjedhore? Unë mendoj, po që se fiton edhe një parti tjetër, si këshadon shonës partive që edhe, jonë me egoiste, na kemi fotën e keqë, ashtu kështu në duhet me adhonë një ministri listës sërpës, ashtu kështu minoritetëve. Mendoj që sistemi zgjedhor edhe ligji për qeverisje ka ndryshu, është e dëmshme për Kosovën mi pas, me 2 miliarde diçka qarkullim mi pas, 20 ministri, s'kemi as pak nevoj, 11, 13, mi aftuel, mi apo qefin, një pat një e qeverisë, amo jo, me qitë kryeministin në lajthitje, asë një kërëministë në Kosovës kishë mujtë asë gjatë. Saj ka që në Ramushi, me propaskena, me propavija, me ftesë, me mojtë asë gjatë që qeverisën, po asë një qeverisën 20 vitët e fundit nuk o bo ma shumë si për 18 mujtë që ka bo Ramushi. Po, a ka partit tjera, zoti Dreshaj, cilat ju i përjashtoni? Jo, unë e përveti, unë e shumë. Partit e mdo, ka mundësi që qenë koalicion. Gjësë si namët të koalicionit, full zoti Adina, zoti Ameti, atje... Mirë po ju personalisht? Unë e personalisht kisha mëndu që, prapse po thomë vijat ku që po jo më më levat bops, partit e vogla nismë dhe akërëja me kursu qeverisën në shtetit. Si do cila do qoftë, po asë nga lista sërpska, e asë nga lista të minoriteteve, se për bëndë pazar qurash. E këto partit tjera për mëndimin të amë nuk kemi asë një arsye mardhonjet mes e dëshirushme, ose i shkone meqme, mësë si kanë në regullë partit e vetë, e shkone meqme më shku, kështu pjo si politikanë, asë i këndështarë politikë, ju kishë vyftë, Zotit Veseli, Zonjës Osmoni, mërë i këthy më najtë në pozitë, me përfëcu pozicionët e dy në partia, këtë tani mu po kërë. Në opozitë, po DK-ja dhe LDK-ja? Po, mendimi jam i personal. Pra, dëshirë e fundit... Ndërka që ju të bashkë qeverisni me Lëvizjen Vetëvendosje? Pse jo, se kanë pasë shansën, nëse PSD-ja pranën, ne dimë si edhe këndohet, dytë dashë këndohet, kanë luft lullesh, po aja dhe të jetë të mbetët qështje Zotit Ameti, qështje, unë e shohë që LDK-ja dhe PDK-ja jënë të bo vorë një skrop, një strofkë, sytë jënë më po, për që si mojnë fjallë të vijat kuqë, asë nasi kemi mojtë, Aleonca, pra asë mirë me qitë kërkuj vijat kuqë, asë Zotit Veseli se ka posë shonësën në erë që ka posë PDK-ja në 100% mas vetë, edhe e ka problemet në skomë të mërëna partiz vetë. Unë mëndaj që miko jemë zëtë gjitha që e ka atë vëllënetin mi maltretu shokët, me po që aji është baba, edhe në këtë rast është të lujtë njëjtë në lojë, për tash me zëtë në Veseli fatkesisht, edhe me neve ka lujtë. Ja ka thonë zëtë, është bo një politikan me karierë, dhe i ku shkojnë në driblingu nuk e di, po i uraj fatë. Dhe, Zoti Dreshaj, sa duhet qytetarët të i besojnë konceptit të Zotit Haradinaj 100% shtetë? Qytetarët e dojnë 100% shtetë vetë.
nuk është punë besimi apo mos besimi, edhe Zoti Adina nuk ka pikë për qelle. Po nuk menoj që Shtetet e Bashkuara Berlini kanë nevojë me drejtu Zotit Adina në përmes ambasadës Beogradit. Unë e di që kemi pas presione, po Zoti Adina ka pas presione dhe matë loaj dhe ka qedru. Unë e di që Zoti Adina është njëjë ma besnik i Berlinit, shqiptarë ma besnik që i ka pështetë dorën, qeveria besnik, më i më thonë me plëtgoj, edhe di që 4 muaj në Strasburg kanë qenë njerëz të mëdhaj nga Shtetet e Bashkuara rreth Zotit Adina, që kur s'ko mujt as me ditë emrin. Do më thonë, edhe shtetet mike, kjo partia Zotit, partia Euroatlantike, na që përfullim plëtgojnë. Ata dojnë dikon që të këshion synë si ti mu e unë e ty, i thetë po dhe mbanë po unë, i thetë edhe jo, nëse është e mirë ashtetit tonë, po dhe argumenton pëse për i thetë jo. Nëse na i hekum taksat, na jemi të folë për qarkullim legal, gjysë miliardi. Unë e di se këmë pas importu një pije për Serbia dhe për Macedonia. Nëse folët për gjysë miliardi me dokumenta në përkallim të gonë së Kosovës, atër e dini që kemi 1 miliardë gjysë. Qarkullim të zezën. I vetëmi shtetë në botë që ka dalë për luftë mas 2 muajve ka ble milë shqeqerë të omëllët bebave prej një shteti anëmikë që nga ka masakru edhe ka bo gjenocidë Kosovë. Jurojë gjithë politikanëve, jurojë gjithë qytetarëve që kanë tregu një qytetrim pa pomë qytetarët e shqiptarët, kombi shqiptarë, që as pak ka skujë që kanë hakmorë qytetarëve serbë që jetojnë të mbyllër e të izolum nga qeveria Beogradit, pa dëshirën e tyne, që e kur mësë bindë pre me nënçmu ose me përçmu qytetarën e pa fajshëm serbë. Dhe më thonë ata dhe të një vetër shpit vetë, edhe qytetarët serbë kanë konë me votu opozitën serbe që është me qytetarët e Kosovës, mësë bindë preja Beogradit. Në një që ju thetë Zoti Vučić po drëmë, i rrenë veshme, ku dhe në altë jo spjegonë një tjetër, në një që është interes tipik politik, po me majtë vetën qeveri, një njërë që është majtë korruptum s'më mërmene që kemi në Balkan, një njërë që ka morë pjesë, e ka qenë oficer apo këshiltar i Zotit Milošević, sot më ullë dhe më bosha ka me një popull që e ka masakru me dorët e tina, është tërpë mja hik taksat qytetarët. Taksën e mojnë veç qytetarët, nëse si blenë prodhimet serbe. Dhe Zoti Drishaj, për post taksës, cilat janë punët tjera të mira që i ka bërë qeveria Haradina që ju do të një të përmendit? Unë s'mendoj që ka prejkë që s'ka familje në Kosovë, që se ka prejkë ideja jam edhe qëlimi edhe forca është Zoti Haradina që i kam shilë kazinët. Lojrat e fati kanë qenë një kancer për Kosovën, kanë qenë kancer për fshatin tim, unë e një 3 policë që kanë hungër bukë shpitame, që kanë hupë rogën, kanë hi borë, që kanë një morë për lekë me fajtë dhe kanë mytë vetën. Preja soj dite nuk e ka mytë vetën kërkush, edhe pse ka qenë edhimshme ma mirë vonë se kur, më su këthefshin kur, se lojnat e fatit të smunët bimi në gjuhë, Bundes Republika Gjermënisë, se aty fillon krimi, fillon krimi në familje, fillon hajnia. Na punë të mëdhaja e kemi përmenë gjithë shpesh, po mu mendoj që kjo ka qenë puna ma e modhe, që s'bo lasim djallim ja vjetë këllete nonës, me mytë nonën për lekë. Me i fajte, me ashtë i gru se fëmi veshpinë në fajte, kemi shumë e shumë raste. Më konë puna ma që lume që së konë hi që letë, se aty kam pasë edhe interesa të lidhë në edhe krimi organizumë, edhe partitë mëdhaja politike, edhe Ramush që i tregojë që sështë a i njeri që i marë kasinat. Ndërka që ju personalisht, Zoti Drishaj, duke qenë pjesë e kuvendit të Kosovës edhe për një mandat, qka synoni të shtyni për para? Unë synoj me shty për para shtesat e fëmive, më ndihmu nonave që e rrisin fëmin pa babë, më ndihmu veteranve që e morin një lëmosh 175 euro me aldonë drejtë më punu që ofë që në shtetë. Shtesat e fëmive vetëm ka njësur edhe në mandatin tjetër, mirë po që së përfundoj. Jo, ajo ka qenë një shakoa modhe, jo në me 5 euro s'ka se bënë kërkush fëmin. Shtesat e fëmive du të më konë solide, du të më konë një gjysëm penzioni për atë nonën, fëmija i dytë du të më du të dy fishu, fëmija i tretë du të edhe 50% ma shumë, nëse na nuk e vestojmë talmen tonë në fëmi tonë, me kushtë 250 euro rogë minimale së banë asë një familje fëmi. Qështë dënë ju tri, qështë dënë me bleni banesë në Prishtinë, nëse punoni 2 vetë për 450 euro, e nëse punoni vesnjoni, asë për orisë e për milë së delë. Dhe më thonë, kërë ka bozot i Aradinaj 53 vetë,
ja ku muru me një rem që prej sotit dhe mas duhet mu këthy ekonomisë Kosovës. Po, Zëti Drisha, ju keni investuar në disa kompani në Istog, në ndërkohë dime dhe veprimtarinë juaj në Gjermani, na trego pak më shumë për këtë marrëdhënie që e keni. Unë mendoj që në Kosovë alas se ku dhash zoti edhe më së dashti. Çdo gjë që bëj, investoj edhe që fitoj në Kosovë, e reinvestoj. Na kemi tash diku në afër, sisht më gjithmonë me aqëllu lëviz diku në afër, 100 vende të punës, jemi të montu një fabrikë më të madhën që ekziston në Balkan për prodhimin e ujit, po sa që ishtë ujit, dhe tash kemi pos linin në Sinalkos, kemi tentu me ujit, po ka qenë ma e vogël. Jemi të ndresht një fabrikë për punimi drunit, tjetër, jo vetë përveç asaj që kom. Unë e pëgjoj qytetarët që dojnë më punu, kom punëtor që këllqyshëm, në firmen të eme punëtorët punojnë 5 ditë, ka 8 orë, edhe është rruga minimale 450 €. Edhe e kanë punën dherë shpisë, jo më pagu banesë, dhe më thonë sektorin privat i kemi shumë keqë, pikrisht mas keqë i kemi të nonat, e motrat, e vajzat tonë. Ato punojnë për një rrugë 140-170 €. Në dhashë zoti forës edhe në gjithë shabë deputet që më përmbojnë që ta kom e luftu. Po, të tjetë ndështëta ndër prioritetet e juja përsa ta fitani edhe mandatin e dytën në kuvendin e Kosovës. Faleminderit. Keni përmendur edhe punën e autostradës së Dugagjinit, zoti Drishaj. Madje jeni shprehur të gatshëm që të investoni edhe vetë, po që se do të ketë pengesa për të realizuar projekti. Unë gjithmonë po thomë që sot, nëse kemi ide të mira, kur s'ka qenë ma e letë, si me bo një autostradë. Se në Shqipëri e bon që të tatim pagusit, ja që të në prapë Kosovarëve me pagu. Unë e kom dëgju edhe zoti Leka që e kom këshilu për të mirë që autostradat që kanë pagu që ndrejshë Kosovë, nuk mundet bëna qitë tatim se ne jënë pagu me pare tatim pagusve. Jënë pagu dy fishi që kanë kushtu. Autostradat Kosovës ka kushtu pak më shtajtë si autostradat Shqipërisë. Dhe më thonë nëse o vjedhë në autostradat Shqipërisë, këto vjetë dy fishë, se na kemi posë nona jam e plakë e gishmaru autostradën në Kosovë, s'kemi posë të rejnë pështirë. Nuk është të domëzdoshme më kushtu prapë 1 miliard, edhe nuk është të domëzdoshme që është autostrada Dugagjinit, do t'i bjen emni Dugagjin. Por për qka dojmë me bo në ligjin për Trepqen, nëse Trepqen nuk ka prodhimi Trepqen, nuk ka autostradë më shku në dërsë. Se është transporti, na kemi posë në Bristok, në kemi vujtë, që mbetorinat e Trepqen kanë qute Gjukanovici. Në përëshaj, unë se di ku ju ka dalë fitimi, po prapë se prapë ka nëtu. Një minjerë për cilës presim më jetu, e është e treta në Evropë, e pesta në botë, nëse e këthejmë në flakrim atë ari, atë plumë, atë bakër, atë herë njënë në duhet një autostatë. Për asoj autostatë dhe mas mirë i bjenë Mitrovicë, i bjenë Skenderajtë, i bjenë Istogut, i bjenë Pezdi. Dhe apo mendoni se do të keni nevoj të investoni jo, apo do të realizot projekti i njësur? Unë po mendoj që ka mënyra shumë pëllaja, edhe autostrada në është rangë, që ka po thuhet, po thomë kështu ma shqip. Autostrada Mitrovicë, prizajnë, nuk ka mundësi më kushtu 800 milion. Mas shumë ti mundet më kushtu 600-650, në është edhe këta që kanë morë para për betonit jënë një e slipir më. Dhe thani se do të përfundoj autostrada. Po, ka më përfundu se do mës dëshmëri. Njëre, jeni ka qëmë të dimoni edhe ego. Unë cila qeverit për lypë, ju gjojmë me to të financimit. Pavarësisht se do të kushtoj shumë, zoti Drishaj. Zoti Drishaj po thëtë që së kushtoj në përmi 600 milion. 600 milion jemi të maru për me dore. E qashtë. Falimderit shumë, zoti Drishaj, që ishe pjesë e magazinës. Nëse nuk nga vjetën me sakitëse, nga pedim që këtë autostradën kalume e kemi pagu atë boqin që ja kemi posë bëktilit. Falimderit edhe njerë që ishe pjesë e magazinës.